qendra përpunësim në Ferizaj edhe këtë vet vazhdon të shpallë konkurse për vende të lira pune dhe të punësoj të ri në fusha të ndryshme. Sipas drejtorit të qendrës përpunësim Naim Gashi ka një listë gjatë atyre që presin të punësohen dhe momentalisht janë 19 pozita të hapura për punë. Tani në sistem kemi dikon 796 punë kërkus që në të regjistrum që presin për të angazhohu në vendet e tyre të punës. Vetëm këtë vit janë, do të thotë për një muaj ditë janë regjistruar dikon 46 punë kërkus. Mirë po total numri është 796 presin për të angazhohu. Për momentin këtë muaj kemi të hapura vendet lira të punës të cilët çdo interesuar mund të vijë të marrë informata dhe ne mund të bëjmë ndërmjetësimin e tyre. I kemi dikon 19 pozita për momentin të hapura, si rroba qeps, mirëmbajtës shtëpije, kemi mirëmbajtës lokaleve, agjustator, frizere, menaxher, zemes menaxher, shitës, arkitekt, zyrtar do të punëtor të marketingut dhe depoest. Do të thotë për momentin janë të hapura këto vende të lira të punës, që këta punë kërkues që janë të regjistruar mund të vinë lirisht dhe të kërkojnë informata dhe ndihmën tonë për të ndërmjetësuar në vendin e tyre të punës. Drejtori i qendrës përpunësim Gashi thot procedurën për të cilën kalojnë të regjistruarit në këtë qendër deri në marrjen e punës dhe flet rreth arsyes se pse është kjo listë e pritjes për punëmarrje kaq e gjatë. Punëkërkuesi fillimisht vjen tek ne dhe regjistruohet. Pastaj këshilltarët tonë apo zyrtarët për shërbimet punësimit i këshillojnë ata dhe bëjnë përcaktimin e profesionit të tyre, çfarë profesioni kanë dhe a kanë nevojë për ndonjë trajnim shtesë që të jenë të përgatitur për tregun e punës. Ky numër që e thash është ky numër nga vitit paraprake, sepse ne zakonisht më herët kemi pas deri në 2000 punë kërkues që s'kan pas, do të thotë, s'kan mund të kyçen në vendet të punës, e kjo që ky numër është bartët nga vitit e kaluara, dhe është 790. Punësimit në Ferizaj, për vitin e kaluar, ka realizuar të gjitha targetet, që kemi pas një target prej 200 punë kërkuesve të angazhuar në punë, dhe vitin e kaluar kemi të kaluar këtë shifër. Si s'dihet, ky numër ka mbetë edhe nga viti, para dy viteve që ka qenë pandemia, ku vetëm kemi pas të regjistruar që të papunë dhe nuk kemi mundur të ndërmjetësojmë për arsye se bizneset kanë qenë të mbyllura. Gashi ka edhe një mesazh për të rinjtë të cilët janë në kërkim për të ushtruar një profesion. Nga mosha 18 vjeçore, të gjithë ata që janë të papunë duhet të vinë të regjistruhen pavarësisht se çfarë shkollimi kanë. Ne kemi mundësinë që edhe nëse nuk kanë ndonjë shkollim, e bëjmë kërkesën dhe i referojmë ata të kryjnë ndonjë zanat në qendrën për aftësime profesionale që kemi këtu në Ferizaj. Aty kemi shumë profesione si kuzhinier, kem ndërtimtari, kem përpunim dronit, përpunim metalit, ngroje qendrore, IT, administrim biznesi. Do të gjitha profesionet i kemi në qendrën për aftësime profesionale, të cilat janë pa pagesë për gjithë ata që vinë regjistrohen këtu. Do të mos të hezitojnë ata që kanë shkollim dhe ata që s'kanë shkollim, mos tani veten keq, por le të regjistrohen këshilltarët tonë, do t'i këshillojnë ata dhe sigurisht pas trajnimeve që t'jenë gati për tregun e punës, ne i ndërmjetësojmë pas një problem. Qendra për punësim në Ferizaj çdo vet hap konkurse për një numër të konsiderueshëm të personave të papunë.